sot do të gatuaj birjan. Çfarë? Un jam Tiranë, në familjen time. Çfarë është? Gatuhet rregullisht, çdo të diet është kul me pilaf, po e them. Na vjen zonjë që është më e sofistikuar, nuk është thjesht kul me pilaf, të lutem. Ka është në tavë, bëhet edhe me qep, është një gatim tradicional Dibran, Dibranët e përdorin shumë. Un kam gjithë jetën që më shoqëron biryani, sidomos të dielave kur shkoj te mami, vazhdoj mende të kemi pul me pilaf të traditën tuaj, po. Ndodh ndonjëherë që na marrin me të mira kemi dhe peshk, po e diela ime është pul me pilaf dhe besoj që e gjithë dielat e shqiptarëve për shumicën të paktën janë pul me pilaf ose pul me patate. Po, ne duam pak më të veçantë kështu në ditën e dielës që mbi dhe ne kemi kështu. Mirë,